Zonë, ju jeni pronarit të po, kam përthmor 4.800 euro, kam martë, kam 3 muaj që vim qipet a i, eru i që një vogël me folistrat, edhe do t'i jap të se jam gjyshto, do t'i jap se do mor kredi, unë i du se do shtrohëm spital. Me cilin e keni konflikt? Me Bertin. Albert Almuqë? Po, me Bertin. A keni biseduar më herët me të për të sqaruar konfliktet tuaja? Jo, për konfliktet që ka i nuk e di unë, sa i kush e di sa njerëz i ka morë dhe si ka dhonë lekët. Flas për pagesën që ju nuk keni marrë ende. Po pra, jam futë mrena, atë e zyrë. Sa pronar ka falati? Moj... Nuk e di për pronar toke, po e di, ose di, u vetëm ti më di. Të gjithë keni këshu konflikte që s'ju ka ndonjë? Po gjithë, se s'ka dhonë gjoj, ka shqit ka tre heri yrje. Ajo më të borgë, kur që disa borgë ka për dhonë. Po ju keni bërë kallëzim policia i në drejtuar? Nuk kam bërë, se s'kam fuqi, o qënë, unë nuk kam fuqi erda me taksi këto. Nuk kam fuqi me shku në polici unë. Po e di unë e shkëra që... Qa kërkoni nga shteti? Po të mjapi 4.800, ka të mjapi 4.000, le të imaj 800. 4.800 euro? Le të imaj 800, të mjapi 4.000 se i du për spital, do shkën shtëm, spital se jam smur. Po e di unë e shkëta që bëhet kështu. Kam punu gjithë jetën, se jam moj njëri u dhe qindarka. I di unë këto. 5.000 lek e dhe është taksis që erë, dhe. Si kështë dhe jërëm të lutëm? Jemi le durisht. Jemi le durisht.